Punimet e bashkisë së Tiranës në rrugën Dritan Hoxha për të shmangur dhe ulur numrin e aksidenteve janë ndeshur me kundërshtimin e banorëve të zonës, të cilët janë përplasur edhe me policinë bashkiake. Banorët thonë se ngushtimi i rrugicave bën të pamundur hyrjen e makinave të mëdha në lagje, siç mund të jenë zjarfikset. Jemi 15 familje. Projekti i kësaj më përpara e kanë pasur deri atje, siç kanë vënë. Tashti kanë ardhur këta të bashkisë, të firmës që ka marrë nuk e di. Edhe po na ngushton rrugën. Tani neve kemi mall ku të futemi këtu. Jo se sfutemi dot neve, po këtu nuk na futet makina, të bjerë një zjarr s'ka na të kaloj. Ku të kaloj këtu? Distanca sikur sa është. Ua kërkuam edhe këtyre, na jepni vendimin. Na jepni vendim të vëmë ta ku jemi në bashkim, nuk na sjellin. Po si më ankuar se s'ka ku të vënë kosht na këta. E morën policinë. Edhe policia thotë ne kemi ardhur në qytetin e bashkisë. Asnjëherë s'ka ndodhur akt ndjet këtu. Edhe pronarët e bizneseve që kanë dalje në rrugën Dritan Hoxha dhe që përdorin makina të mëdha, thonë se me ngushtimin e rrugës po shkojnë drejt falimentimit. Dhe se nuk kanë ku të ankohen. Un kam një biznes këtu, edhe kam vështirësi kur vjen kamioni, do të fus materialet. Rruga ka qenë mirë, më rregulli erdhën e prishën. Tashi vjen policia e rendit, thot, a ka punu policia bashkiake? Ato bien kundërdit njëri me tjetrin tashi. Kjo 3 ditë ka qesh bër, nuk i ankuar. Kemi debatuar me këta, na thanë që këtu është burim aksidenti. Kjo dalja e rrugës, domethënë. Këtu ka biznese, këtu ka familjar. Nga do kaloj? Zjarfikset nuk mund të hyjnë në disa lagje të kryeqytetit dhe ky është një problem që Raport TV ka denoncuar edhe më herët.